Mirë, ju përshëndes edhe një herë, nisim këtë edicion të mesditës në Top Channel, sigurisht me rezultatet paraprake të drejtanishme të hartuara nga votuesit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, ne do t'i referohemi përfundimeve më të fundit, numërimi atje po vazhdon, ndërsa në Shtetet e Lëkundura, aty ku vendoset rezultati final, Trump ka avantazh, por le të shikojmë me radhë si janë rezultatet atje. Shojmë hartën elektorale, cila është ndarë në disa ngjyra, duhet ta shpjegoj që në kryet herës që ngjyra kuqe përfaqëson avantazhin e kandidatit republikan Donald Trump, ndërsa ngjyra blu zëvendës presidenten Kamala Harris, e cila duket që është tashmë në avantazh në këto shtete. Ngjyra roz ka pikë së pari synimin për të treguar se Donald Trump është në avantazh, pra kandidati republikan, ndërsa bëqielli, që është në cep të hartës, le të themi elektorale të votimeve të djeshme, tregon që është në avantazh kandidatja demokrate Kamala Harris, ndërsa të vizuara, harta elektorale me dy ngjyra tregon që gara është shumë e fortë dhe rezultatet janë shumë pranë njëri tjetrit. Pra kandidatët aty duken që janë të vendosur në një, le themi, në një garë të fortë me njëri tjetrin, sepse dhe rezultatet nuk kanë dalë ende. Kanë qenë disa shtete në fakt, të cilat kanë kryesuar dhe kanë treguar një garë të fortë midis dy kandidatëve, por le t'i marrim me radhë ata. Shkojmë në Nevada. Donald Trump, kandidati republikan, është në avantazh me 51.4% të votave, ndërsa Kamala Harris është me 46.9% të votave. Pra kryeson kandidati republikan Donald Trump. Ecim atë me Arizonën, është Donald Trump që kryeson, kandidati republikan me 51.9% të votave, dhe kandidatja demokrate Kamala Harris, e cila është më poshtë, pra në vendin e dytë me 47.2% të votave. Jemi ende tek shtetet të cilat me ngjyrë rozë tregojnë avantazhin e kandidatit republikan Donald Trump. Ecim atë në Wisconsin, është një nga shtetet ku gara vazhdon të jetë shumë e fortë, ka qenë gjithherët që në krye të herës kur ka përfunduar procesi i votimit, përveç Wisconsinit ka qenë dhe Georgia, por edhe Carolina e Veriut. Nëse shkojmë sërish, të lutem edhe një herë këtu ku ishim në Wisconsin, për të dhënat e fundit, Donald Trump kryeson me 49.7% dhe Kamala Harris, kandidatja demokrate, me 48.7%. Po, regjia më ndimon, sërish të shkojmë në Pensilvania, dhe ky ka qenë një shtet jashtëzakonisht me një garë të fortë. Donald Trump këtu, kandidati republikan, kryeson me 50.7% të votave, ndërsa kandidatja demokrate Kamala Harris me 48.2% të votave. Shojmë pra një diferencë jashtëzakonisht të vogël midis dy kandidatëve. Sërish këtu jemi tek në Georgia, pra janë këto tre shtetet e vizuara me ngjyrë të kuqe dhe pak roz, ku gara vazhdon të jetë e fort, pra procesin numërimit të votave është relativisht, le themi, i vështirë, sepse diferenca midis dy kandidatve është shumë e vogël. Donald Trump ishte me, edhe njëherë të lutem, Donald Trump, kandidati republikan, në kryeson me 50.7% të votave, dhe kandidatja demokrate, Kamala Harris, me 28.4% të votave. Po, regjia le të ndalet në një shtetë tjetër, le themi, le të bëjmë me radhë tipologjin e garës, e cila po vazhdon ende të procesit të numërimit të votave, po do të shkojmë në Michigan, kryeson kandidati republikan Donald Trump me 50.2% të votave, dhe më pas kandidatja demokrate Kamala Harris me 47.9% të votave. Le të themi edhe njëherë që kjo ka qenë një garë e ecshme, e jashtëzakonshme, e rrallë në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një grua dhe një burrë që kryesojnë për të marrë pjesë në një garë të fortë, le të themi, e cila pret sipas analistëve botror të formësojë dhe të krijojë një rend të ri botror. Secili nga këta të dy në fushatën e tyre elektorale, të secilit kanë premtuar zhvillim ekonomik, progres, por mbi të gjitha edhe pushimin e konflikteve që kanë zbatuar, le të themi, të gjitha që kanë formësuar, le të themi, botën në disa nga pikat kryesore ku kanë lindur konfliktet, në lindjen e mesme, në Ukrainë, por edhe në Ballkan. Po, regjia, lutem, ecim me disa shtete të tjera. Do të shkojmë ndoshta në Washington DC për të parë edhe të dhënat e fundit.
Dëshojmë që të dhënat më të fundit në Washington DC kanë qenë më së pari që në kryeterës kandidatja republikane e cila ka marrë të dhënat e para fituese, dhe më pas po ashtu dhe Oregoni që shtrihet më poshtë me të dhënat fituese në favor të kandidates demokrate Kamala Harris. Shohim ndërkohë që deri tani gara vazhdon, procesi i numërimit vazhdon dhe ne do të jemi sigurisht në proces, le të themi, të dhënjes së të rejave më të fundit për rezultatet e procesit të votimit të numërimit të votave deri më tani.